U zbulua një mesazh. Artan Hoxha tregon se çfarë gjet në telefonin e njërit prej viktimave në Durrës. Gazetari Artan Hoxha deklaron se hetuesit kanë gjetur një mesazh në telefonin e viktimave në Durrës që mund të çojë direkt tek autorët. Në Durrës janë dy vëllezër, njëri nga ta është prind, e janë ndjem të vetëm të shtëpisë. Janë tre motra, u goditën në moshë të re. Kjo është pista e përgjimeve, një element që ka dalë, është një mesazh që është kapur në telefonin e viktimave që janë duke u kontrolluar. Ky mesazh dyshohet të jetë një indicie që mund të çojë direkt drejt autorëve, ka thënë gazetari.